bashkë kështu e ndëgjum edhe shikum videoklipin e Gzonit dhe Mimoze, zamra pa më dham, kurse këto momente, unë jam bashkë me Gudzonin edhe është momenti i historie së ndryshimeve. Gudzon, këto momente shkojmë bashkë, dhe më tonë drejt Valone Fashion Group, Selmës edhe Kocit. Edhe njëre të regojo gjithë shikuzve, sepse mujnë me qenë pjesë e kësaj rubrike. Pa dëshë, mos hezitoni, kështu që vesh nashkruni, edhe në Facebook edhe Instagram, nuk domon përgjigjen e keni brenda 10 minuta, jo kthejmë me njëherë. Kështu që mos hezitoni, gjenerata e vjetër, e re, për gjithë jemi. Kështu që, a për shikojmë historien a jo? Po, për shikojmë historien, e me njëre pas historis, unë edhe njëre për e thëmë falimderit gjithë juve që jeni pjesë e imja, sepse ka sonte shumë qka, ka sonte shumë qka për sërvuar, vjen pas pak Goldigjia. Bashkë me miqë të ti, po duke më saruar, sepse vjen edhe kjo historia pikrisht e filmit e realizuar pikrisht prej Guzonit në Cineplex, ku Arbana e shumë, Eduardi e shumë emrat e tjerë, të cilët kanë fol para kamerës së një kafe më labin. Kështu të gjithka e bukur interesante, vjen edhe sonte tek ju shikues të koa vizionit. Po me njëre pas marketingut, edhe njëre, arrome në studio në emisionit një kafe më labin, maja vetëm Pavini Cafe. Faleminderit që është pjesë e imja, por duke më saruar për post Pavinit, shkoni tek Tiara Grill, restoranti giganti që i gjendet në shtiren të Zvicrës. Steakhouse-i më i miri në vend është atje. Kështu që faleminderit që jam pjesë e imja. Mas storjes ndryshimeve, koha për marketing, edhe pas marketingit prap bashk në studio. Përshëndetje, unë jam Afrodita, vim nga Podrijeva. Faleminderit një kafe me labin për përzgjedhjen time. Jam e kënaqur që do të jem sot me ju. Saw your name on my phone, yeah. You only call when you want it.
Baby, gotta be honest. You know my body never known better. It's like an upgraded business. You mess me up and I miss it. We keep dancing with the devil, but he's never gonna let go. Should be pulling away from the fire. Should go, but I don't even try. Gone in the deep end tonight, tonight, tonight. I just wanna love ya. I just wanna love ya. I just wanna love ya. Brush my teeth up, wash my face. Throw my clothes on, start my day. Wake up, I can smell the smoke from the bacon. Let's go, see the sun shining from the windows. Okay, I know that today'll be a good day. Okay, I know that today'll be a good day. A, B, C, 1, 2, 3. Drink some water, brush my get out of bed and I stretch. Bed and my hair is a mess. Look through my clothes for a fit. Anything I do is drip. Feel like a kid when I'm TikTok and I still keep it real as it is. I show my age, I don't switch often. I'm just as a dad as it gets. Try taking naps with my kids talking. I'm guessing this life how it is. And I can't wait for the weekend. Keep jammies on like I'm a kid. Wake up, get up, stretch my legs. Pro shikus doshur erdhëm në fund komplet. Këtu e kam përbol Aferditën. Aferditë, ndryshimi të pëlqej komplet ku kem të Valoni, të Kaci, të Selma. Po, gjitha. A je kënaqur? Po, shumë e kënaqur. E falenderoj të ispare një kafe me Labin, edhe Valoni Fashion Group, Selma në Kacin, edhe juve gjitha. Briken, që shkeme punu me njerës, në fakt, me punu realisht me rana 4 ore me ardhë, me u bo gjithë shka, mu kompletu gjithë shka. Si procedur ka qenë pak e shpejt, po mirë, si përfunde mirë ka dalë gjithë shka, jena mundu me bu di shka elegante edhe mundi komfort, po besoj që qashtë të punijet. Mu shtë më pëlqy shumë për qatë kone shkur që kena pas, ka dalë di shka elegant bukur, që rinë Aferditës shumë mirë, edhe përshihet që punihet komat, që është me rëndësi, është një fustan që mundet me shfrydzu, e shala pëlqen edhe vetja. Aferdit, në fund, që ka ju kështë thonë gjitha ta që më në shikojnë? Gjitha ju kështë thonë me orë, se jo përshë. Face, throw my clothes on, start my day, wake up, get up, stretch my legs, eat some breakfast, milk and eggs, brush my teeth up. Faleminderit edhe njerë gjithë juve që jeni bashkë me Koha Visionin. Faleminderit edhe juve që keni reklamuar të qofte një kafe me Labin apo qofte Koha Visionin. Ishim bashkë me marketing dhe pas marketingit jemi bashkë. Unë falenderoj edhe njerë Pavini. Faleminderit për shijen dhe aromën që ma jep në studion e emisionit një kafe me Labin. Kështu që edhe ju mundre me pas edhe me shiju, dhe me thonë, Pavinin në për lokalet ndryshme qoftë, në për pikat ndryshme të Kosovës, për edhe jashtë vendit, pse jo. Faleminderit Pavinit, faleminderit që është pjesë e imja. Tiara Grill, steakhouse që është në Zvicër, faleminderit që është pjesë e emisionit një kafe me Labin. English Language School, duke mos e haruar Eris Kombin, kompaninë e marketingut të cila gjendet në Zvicër, mundre me reklamu çdo emision, çdo televizion, nëse doni me qenë pjesë e reklamimit e marketingut bashkë me Eris Kombin. Po, Palma Clean, doj, faleminderit, bashkë me ekipin tënë fantastik që e ki, që e pastron për mrekulluj të studio emisionit një kafe me Labin. Faleminderit shumë për ato dur të arta, po e thëmë tu jatë. Petriti Construction për në gjyrë që i ka jep studios emisionit një kafe me Labin. Vivaxi kom ekranat në studio në emisionin një kafe me Labin, faleminderit që janë bashkë me mu. Faleminderit ekipit dhe djemëve të Koha Visionit që janë palëllshëm. Albert, faleminderit bashkë me forësat e tuja. E këto momente, unë shkoj drejt ati restorantit, ku në fakt unë nuk jam,
aty, po është gollegjia. Gollegjia që i pret miqtë të ti dhe do të qëndrojnë bashkë me juve për disa minuta e një intervist interesante dhe diçka e veçantë vjen pikrisht tek emisioni një kafe më labin sonte. E ndjekim bashkë. Hajle, mirë se vini në restoranin Hilston. Sot do është një sfidë për mu, se i kom dy shokët me mësafer. Është Ridvan Tahiri, Riki, edhe Besnik Reka. Jënë prej dy shokët me matë mirë, kështu që e kom një sfidë sonde në emision, të një kafe me labin. U shkojmë për i takojmë bashkë edhe shpresoj që këna me kalu një dërin fond. Pa të një mujtë, ej! Ej, Se një dhe moshë. Ne, zakonisht nuk vënona, veç. Sonda është një dalë që e bëjnë a gjithë, po është me kamera, kështë që për emisionin një kafe me labin. A im ka thonë një thirë dy shokë, anë jo rasisht që këmë zgjerë jove dëve. Ato që e bëni ju dy për shembul në pjesën që keni të alpinizme, jashtë profesionit tjera që keni, është diçka që e ka lakmi se cilit, jo dhe qënë, po që me bëjtë që njeve së ta manga, jenë për më në gjitë, për ato pika për në gjitë ju, kështë që që ata këmë pasë që jepë një pasë të dyvet njëtit zanat. Po, këto unë është ashtë dëna me folë ma shumë me bupitje, në fakt, ma shumë për vetën. Po, është një sfi që a me bukë që kësha vetë që shtë të kërë, po, mazë e që shë është për emision, për shokë jemë. Së më dush në sjaj i bari. Më të më më rafsh, i gjikon ka me, të rejë në gjithë. Unë se për rejë që ka po profesor e lividojnë në gjendë. Që e janë në për të kalëzhej shfar shokë kje, po së më të më të këfyrë ty për kalëzhej Besnikët. Po shokë shumë i mirë, gjinët në momentet më të fështira. A ka herë për shepë së ashenë telefonin, bashkurë më duhet së mashenë. Kur t'jam zërë me t'pare në mashenë. Dhe më thonë për mu, e ku më testu së disa herë, më ka dojnë si shokë i mirë. Në shola rritë që shtë gjithë. Në shola, edhe për mu edhe. Unë këmë bëtë utime me tonë, e njerën e merë vesh, apo e kuptan që kush është, kur t'jerë në utime më shumë ti. Ka kështë që në folë zutit, e falenderoj zutin që kemë një shokë kështë t'ilë. Kjo t'u shumë e to? Po. Unë njerë ku më thumë e to, e ka në zëgju në aeroplanë, e ka kënë shumë e ka kënë ardhë. U bile ka kënë ardhë, ku një farë ndovije që bandove e patën qita nga për internet, që ka pos njoni diçka një sëllë, diçka që a pat që... Për biti gjuhën. E për biti gjuhën. Me rjallën të qenë të këtypi e Gjermanisë, ku e ndodhe e rast. Edhe, në fakt këtore, jem kënë të fjetë. Mi që kënë një gjuhën, edhe kjo të qurë me nëva që përrejët në e kështë, edhe jem qurë atë dore. Për më mnimu. Po më shumë e bu. Me ty isha. A më aty si shkojnë anë e trajme të, që po që nga ishin për dikojnë për mindi mu, edhe në fakt, ndodhe që Rike, u bo se bep që a ideali shpëtaj. Që që odo në ndita mirë, ku më të rrugë anë. Me Rike nga ka ndodhe me shku shumë dhene, edhe nga konë zvitër, tash në fundi nga konë edhe në Hagë bashkë, e me Besniki nga konë edhe në Qabë, në Qabë është këmë në të të rrezë bashkë. Në Qabë. A da kom prish në e në Qabë në me? Ja, ja, korre. Jo, ja, ka mdo, ka mdo, sa mi. Se në kamera. Jo, ja, jo, ja, Allah, se ki prish. Se ki prish, ble, për aja, kondër ta ka qenë, ku a thonë, na jem tash njejtë, jem shuk, kemi morë një rrugë që për me bo një audhurem, kështu që ina një super mirë me një njeri që më të vërtit javlin gjithar me morë një dhe këtë. Kështu që më përvitin kënë shumë i knash që këmë otu me tonë, se jam një taman vetë vetja. E rek, atë këmë dëshpru me... Me në, mësë më zaj për gjithë. Më dëshpu, së më dëshpu, kur, po nërvëzum ke bo. E prelemrej, e pa të prelemru një herë një kongë që i ko me dollë në ora 7. Edhe në e kësha fokusu në ora 7, edhe pse e disha se ku morë pjesë në gjerimi Marionin edhe i ku më shku mbrapa kur ka bo gjerimi,
E disha se si ku më dol konga, po jo komplet, totali, që është del në fund. Vesh kur ka bëj bramni postim në Facebook, shtyhet për në ora 9. Ai kisha anulu gjitha takimet që kam pas me shokun, më thash në ora 7 jam në zonë, më thënë deri në 7:30. Që do të kuptoj pak ide shpum, se jo kështu, s'ka po bëj ja. Mos po, dësh për më të madh. Shola që jam më vogël. Shoma. Ju të dy të keni ngjitë pikat në ato që unë për shembull vish kumni për to, edhe kum mësu për to. Ja në shkollë ai kum. Kur po marrin ai ditë bashkë ai kum, ai thonë moje, në mangë Kosovë, jo si moje, Kilimanjaro, Everest. Ka ti problem, ti vula me mit. Heru. Pse se në Kosovë në ditë ishëm ngjitë, në dillë kur e kam mësu në pushim. Për shtë moje të vogla, Allah e pritej më. Nëse nuk jam bërë të vogla, do thotë po çdo kohë. Po ku jena koma për hotër po. Ku jena koma besnikën këtu tjerë këtë vogla po ndoket. Edhe besnikët e po gjendën. Besnik ku e kanë ditë e fundit, çfarë ka kon? Mont Blanc. Po më anon që kon kon Mont Blanc. Ti e kon tek Kilimanjaro, a? Kilimanjaro në 2018 ka qenë për 10 vjetorin e pavarësisë Kosovës. Në gjithë jam përën për në dejat. A dinat Barceletën. Kërë ka thonë, kërë shqiptarë i Gjermoni Amerikani. Edhe është ashtë, Amerikani ka thonë, këmë shku në Mars. Gjermoni ka thonë, në këna shku në Hanë. Shqiptarë i tashë vëtarë ka thonë, unë e këmë shku në Dili. Në në shqishë bënë Dili, ti vishë më afru shkrije, ka thonë, e më një më kënë natën. Ești unul din Everest. Tu ești bine. Mirë me dole, dhe tjerë janë, se ju? Unë në përmajët Kosovë, faktikisht, këmë dole shpesh, jo shumë herë, në mos anë i ka deqani, majët e në për strelës, në për... Maja strelësit, bjeshtë të deqani, jështë mirë shumë. Edhe në Gjeravicë, njëmë ku, për Lubotën, halos, të më ka morë besnikë edhe mentori, sa e ka qenë Lubotën, abim? Abim, du të morë Lubotën, me po sa është që e sheka qa nikim për Lubotënit. Ja, për me këmë qefë. Ja, Lubotëni... Se e këmë posë dhe kënë shkërë kënë allë anë, kënë shkuve për strajë, atë rrugën atë të, po nuk është që u konë kësmet në shku. Qa më jo vetë në esën tjetër, se më ndonë në bitej më sa harrum që e të gjiru. Që dhe konë për qërë masë shumë të jam, ja. Une kështu pa e zitim isha përgjith në marë që e Sokullit, e në imbikës. E ty? Si zakonisht ne bojmë shpesh debat Marionin cëlla kongë, cëlla kongë. Sinqerisht nuk një kongë të njëra, jo që jo këtu. Une kam një flash në kërë që e moj nuk isha shërës Golden G, Golden G. I kjo e që të të mirës. E fund, e para fundit, e Selman Dukës më ka pëlqyja zakonisht bukur për shkak edhe videoklipit. Ka qenë një përshtatë jashtë zakonisht mirë, po edhe doja me një pa normal. Po është një diçka që është... Po kjo e fundit ka thalë kongë që po pëlqejet, pa e kongë Selman Lukës ku konë mirë ka posë dhe pjesë aktrime, shu që e ke një hëshu ti bashkë me ata tjerë që kanë qenë, që falem dhe rejkejt për zemërsisht, bashkë me ty. Ja, për gjithë si kongë të kotë mirë. Gjithë atë të. Dëgjëm, tash po bjem me livdu prapë, se kënë orë me livdu këmë dohë. Livdu e më gjënë. Pas Ilir Shashirit, kontribut për kongë patriotike, edhe ato kontribut e ki profesion, që ka ditë mi për 7 dikush si Arjoni, jo. Falesë së ka dojtë dikush tjetër. Në rrasë e vazhdojnë që është të qyshi. Pa shazotën jo vetëm na, breza tonë që jem pak ma në kove që dhe breza të rije në njësë në të modu në të që. Po të thamonë se ti nuk e dinë. E thomë na që të ngojmë edhe që bojmë më abet me shtetarë tjerë se ti nuk je... Unë si, si ku lëvdratat, si, si kritikat, i ka në qefë ku t'janë katër sy. Kenë që ka kenë. Sidomos për shokëve nëse ka në e kritikë, ose nëse në e këshilë, s'ka dhëmë kritikë. Po unë me që knasimat ma dhe ma. A vëdojnë që se që ato mu më kam bukë jam sëtë. Kemë edhe kritika, po... Të lejmë për emision tjede. Në gjithë në ditë tri. Për që më bërtu për delë marrallë, që kjo kritika. Po duhet për delë marrallë, se. A të erë të ke jo se nona, po shkete nona, vëdhe? Se s'po vanu në shumë, se nona në kom lonë vetë. Ta është i po më duhet... Ta është po thëtë jo, ku e rini, ja që ku e rini, ja që ku e fronti. Kështu që... Tëre, ju e një bu bab... Bavallarë, për të gjithë shumë amotin.
unë e këtë ndjenë e këmë përjetu i stashë, që nga do dhe jo që është të këne bo, po atër nga posë telefona shpikët, nga posë në dita. As telefona, me. E vera s'ka posë. E, be. Ku shkem e marë që të flia, me. Po dje më dodo. Ta e ustoni të aneka. Veni mirë, restorani mirë. E një kone arë, jo? Është i raporë. Dhe dhe më që ditë bile pyta një kamarjerë, kur është shilë, fa që ka tërgas mujë. Sa një kërë është shpesh, nuk e kërë vrejtë. Në qëllë një shokë jonë, dritoni është restorane e matë mira që për momentin është ka Prishtina. Apo është periferi rrugës, rrugës për vështrejk nej, po shumë dhe një mirë. E mirë i qetë familjarë. Ka erdhe, ju një zoni, diko. Jej! Qa mi dhe jetë e lejë sen tjetër, se së di sa kena vakë, sa s'kena vakë, po edhe pak në shta kena ku. Me që lemë o ka e shtyjnë, vesh më s'na vetë se e di që keme kritiku. Vetë vetë më. Ja, me për me kritiku s'ka gojë, u kom qef, amë. Edhe pëse ko ka mire, në ashtë e së mirë, po që ndë ku. Kjo që me vopë. Dhe na ke bon nervoz në herë. Veq ju vetë, hajde. Nervoz ju, ona. Mu po. Bësh një sen e di që dhurotër më të mirë në këtë... Po flasë... Dhurotër më të mirë, sigur që këna posë zakuën i ju një shqiptorve, që e këmë posë dhurotër më të mirë, e këmë posë a me full, a me kalëzu që farë dhurotë a ju, më qenë në emision. Kalëzut, janë një dhe kalëzut, janë një dhe kalëzut, janë një dhe kalëzut. Dhurotën më të mirë që më kalëru një një pishtalit. Me leje, kuptu. Me leje, kuptu, se unë e kam komorë me leje. Po, ka thonë që... Ola që ato ka lip plët po, dohë. Po, në bitë gjitha muë, kjo më ka bon që me të vërtit me... E që të dhërot që ka ka dhërot ty, unë e një dhërot jem të jam ojtë tagi. Se orë me kojmë një gold. Po, më ka kalzumë, për dhe rafinje me dhe, po dhe pohallëm se kom po. Se dhjetë që tradita tu në enë... Besnik ju pa du marak në tojtë është e kom me leje, po dikur s'ki bëni dokumenta, edhe është ashtë jim pat mirë, dishme ble orme. Ja taj mëllë të ka po marak, është ma mirë mërë, se sa ja pëm hup në e konja pëm zene të kësirat, që zhima në mërë, pa që pojtë ku, ishë Allah të dishme për dhe ashtë gjumë. Nasi tradita tu që kanë qenë edhe gjatë luftës ku kanë dhuru njerëzit një pistolet apo një diçka, po për mu edhe para luftës edhe ma herët plesë tonë, ku ka dhuru dish pistolet apo fa diçka, pak ma ndryshë. Kërë të rikën e dhe? Kërë dhe ishtu ke muhabeti, unë e muhabet së bëjtë. Mos qysh me bo muhabet, kërë e shenë mirin. Që ta është, nali ka mirat. Unë s'ko muhabet, mo. Falem dhere shumë. Ka leqenik, Dhe kishë një videoklip të dojë me një, për në bëmë fësetit. Një elek taktikal që kemë në poligonë në Liria. Qohë në herët, pret. Unë vike morëm e tjerë në marë. Së të shë se tisha që në gjerime, dikur. Pas të këtë i rejtë. Kështë të shqyra për bjerë menë që në kam rësit. Edhe së më thirri. Me një kërë ka posë të botë, në? Ishë me posë, dhullë kohë kam bronje. Mohamedi Ullet Gjashëm, dhe kesh me një dasë në krum, edhe u mënum pak se jo shumë, po që do kopë nga ndru rruga. E da s'ka kjo s'me. Ma është të ngusa më hejtë. A të shërbërë në ty e pak si komandant? Unë kemi arisë në misionit. Misionit kam e njësë shumë shpejt, shto që po të kalëzaj publikisht, edhe ti, edhe Lobi, jeni pjesë e misionit. Po me nej, musafirët e misionit. A petë për ty e di që i adhuru si qitje sportive më armë, po e kam problem me Lobin, pak nuk di sa është adhurus i armëve të zjarit. Lobin është bomba dhe. Po e tham është poligon për qitje sportive. Ku gjatë ati misionit ko më folë për edukimin, qysh do të më përdor një armë zjarin poligon, pëse nuk do të
më përdojnë për darsëme, në për ahenë gjëtë ndryshme. Kështu që këmë konë emision me ftyra publike, me politikanë, këmëtarë, artista, tartë, aktorë. Shumë mirë. Dhe në kalablakë, më tonë, shta probleme. A gjuhi mirë që ajo? A rionë i gjuhi mirë. Dje, dje, këmë porë. Në dash me ditë, për herë të porë, kërë konë poligon të jashtu, pala po në olë kjerët mirë, e kanë zonë pjesën ku duhet me gjuhit, Rafal. Papa, papa, një unë i shko bo, thash a rionë ishtë. A ki që e morë me muna e në Prëshevë? Me dëshirën më të modë dhe ondërë këmë posë me vizitu Prëshevën, tjetë di që nuk u zëjë. Ondërë këmë vizitu. Ashtë dhe di. Edhe isholla si e bja zëti këtina në orë që shko që e morë Prëshevën, edhe. Jo vesh Prëshevë, jo pëse Arjoni është jasoj pjesë, po Luginën, a muaj ondërë këmë me vizitu njërë. Isholla është të lirune, që është. Isholla. Kërës në gjeni nga konë. Pjesë është e jojnë e vesh hajtë. A e kanë konë bashkë e? Ja se mi konë. Ja se konë mund nga. Për e me? Jo, vëma. Se ma zitë veta, ma zitë pash, më rëma men që se disha e nga konë a jo. Se më ne po të fjojnë se të riki me po me do në tonë, kjo së këtë manë rishë pa. Ja së këtë i në mojnë. E kështë që pëtham, në shola, deris në qlirem, sojnë, ta mamë, që shdo, që shdojnë a mi po së tru e tonë. Dhe onë, që shdojnë, për shivën. A bi bëtën ushqime? Shumë, ala. Shumë, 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 shumë i mirë, ne. I e kërkuva sa po më tomë i mirë. Aje, aje, dhe gjithë. Më dojnë një tegëll bjojnë. Në shqim. Që për shumë, shko putë shkojsh në për Evropë, në Merion, në shetit bëgjë dë shtete, shko në McDonald's e ku dush, për që të rëshim se gjokë, për në Zërmënia së më këndisë. Jo, McDonald's më. A ma ku do kovë që shkojmë në për vene ndryshme në diasporë, në për Evropë, kur qëkojmë familje të shqiptare, në përkohën, nëse qome i mëngjes, marrojmë lëkuma. Gjatë ditës, nga vëdërin e pita, vëdërin e flikë, që me ngrësin, me dashnin, me respektin matë malë, e di që si mu ju presin edhe juve, kur do që shkojmë. Që kena të qëllë i familjarë, shokë, rratë. Edhe njerët ka njerë që jo, une nuk i përërët parë nësa shkojtë ata. Këm presin si djallin e ty në si më, si dhe më thonë më pas njohë, këmë ditë sa me vite. Këti kitë edhe dire në qilë ku do që shkojnë në re. Isholla e kena gjithmonë. Isholla. Në fjallë të plegjëve, ka të shkojsh qilë e lidejë. Po, e kërë ka qilë ku do që shkojnë në isholla dhe ku këna shkuve ma më prasyush në përë, në përkësua po në Shqipni. Po po që e ka një gjenma ndryshe dhe në tjerve. Po po vjen i notë, po këlla vlak vlazën një në në po bre, ki shumë ka vlazni, ki shumë vlazni ka po. Po, ka shkën ka një vlazën. Zdo katone, zdo qitër ka një vlazën. Po që në qitë një foto me dhe, shumë me vlazni, me vlazni, me vlazni. Shpa është ndohë ka një që në komente, për në shumë sa vlazni t'i kështë pas. Me kom, ma shumë se që kom menu. Faktikisht, pi babës e penonës, kom. Po vlazën që i kom, në venit tem, shqiptarë të mi. Edhe të fejtë të emë, pa fund, të që kur të kësha menu i vogën që mëjnë me pasë qëka shumë vlaznija dhe motra. Oj, diçka që për me nina si me vla, kur të thëmë një halë, kur të thëmë një gëzim, një shka do kohë që të kalëzaj, nuk të thëmë në ryshe për edhe se që të thëmë një vladit. Kështu që me shpresë që ka dojnë emisioni që shduhet, një kafe me labin, na, nëse kena me shtu diçka tjetër, lirështë mune me shtu. Ty falemderit që në keftu në dark. Falemderit shumë takohem me Besnikën në planin e kom pas me taku ashtu e kështu. Falemderit shumë për këtë ftesë, për këtë dorë, më thon. Dorë më të bukur sepse kom pas. Faktikisht kjo më vjen tash se edhe intervista jam e parë që kom bërë me dikon si gazetari. Gazetarin se gjeni turën e suksese për gazetarin që jete kry. Provim pranu do lo. Sono me foto gazetari. Falemderit shumë. Sidomos më dhon lojë me të kryen për shembull. Suja shoh. Ja, lojmë. Moti na është ta. Kalu më shumë mirë. Përnderit. Përnderit shumë. E bukur kjo në Hillston restorane e realizume gjithçka. Faleminderit edhe njëherë për këtë Ariana Gushit, Goldigjis, që bashkisht me Rikin edhe me Besnikin, diçka e bukur, interesante, një atmosferë. Faleminderit edhe juve që po na shkruani apo na komentoni gjatë gjithkohës edhe në për rrjetet sociale që po i reklamojmë edhe po i postojmë fotot, po i reklamojmë fotot. Okej, kështu. Unë kam
këtat pikadës, Alban. Albert je poshtë. Nëse gjarda që qëlloj, zidit të të më vizatu që të naltë. Apo më njënzit? E, okej, okay. Nëse në gjarda që qëlloj, ti duesh më vizatu që të naltë. Nëse se qëlloj, atëre, Albertit ja qes një ekspreso pa vini edhe ja bi poshtë. Okej, okay. 3, 2, 1. Oh. Natën e mirë, zid. Zed bol ki qe me dalë në televizion, po se ki pa fatin kësaj edhe. Ej, okej, okay, unë e di që dhëtë me shku drejt Cineplexit, tani këto momente, ku fakt Godzoni atje bashk ka përgadit storjen që Eduardi promovaj edhe filmin Sofia edhe në Kosovë. Kështu që, diçka e bukur interesant, e di që këto momente unë deri sa e shohim pikrish storjen si storja atje, kisha dash që mi a përgadit edhe kafen këto momente Albertit, edhe mi a dërgu posht në realizim, për shkak që unë thash, o, kafen duhet Albertit, o, o, okej. Kjo kafja pa vini. Që e bëjë edhe une. Edhe kjo është aparati giganti pa vinit. Okay. Albert, dvogël, qkurt, qkurt. Ok, qkurt, a, qkurt, ok. Ok. Në më tonë, kjo është e shkurt, Alban, apo? Që kaqë, kaqë, a donë Albert ma shumë ajo? A? Tamo, në gjithë shka. Okej, okay, po. Mere? Jo, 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 Albani, jo, tamo më puna. Albert, që, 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 Alban? Okej, okay, të ta qesë me njëre të shku storja dhe qesë kafen dhe ta bi poshtë. Po e ndjekim bashkë storjen, po e bëj kafen, Albert, dhe se, a përse që Albani e piti kafen. Dë boftë mirë, këse kafe kena sa dush në studio, pa vini është i hapun për krejtë. Në gojë një vajser. Nuk e ti si e ke një serbet, por ne shqiptarët nuk lam njëri jashtë deshpis. Një vajzer e serbe viziton Shqipri në kërkim të rënjeve të një historie të vjetër për gjyshin e saj gjatë luftës e 1921. Ajo bie në dashuri me një djalë shqiptar duke filluar një marrëdhënie të pamundur në mes dy kombeve të ndara nga lufta. E këtë historie gjejmë tek filmi Sofia, me regji nga Eduard Grishaj, të cilët ju deshten dy vite që të realizohet ky projekt. Premiera e këtij filmi për herë të parë u bë në Tiranë me 2 nëntor, e pastaj të vazhdoi edhe në Prishtinë. Në këtë premierë, përveç kastit të aktorëve, pa dyshim që ishim lidhur miq nga bota e artit, televizionit, biznesit dhe pashtu politika, e njëra prej tyre ishte Adriana Matoshi. Po, unë sa po e pash filmin edhe dola me një emocion shumë të mirë prej filmit. Filmin pëlqeu jashtë mase, është punu shumë në detaje, më pëlqej via dramaturgjike tema, edhe lidhshmërit që i ka bo mes kohës të kaluar dhe të tashmës. Edhe gjithmonë, menoj që ekzistojnë tema që dikon bazohen në ngjarje të vërteta. Unë e këqyri një film si një rëfim, nuk himi këqyrë politikesht a na prek as na prek, se së është punë e jemja. Nëse regjisori ka vendos me qitë diçka dhe me tregu një rëfim që u bazu dika, atëherë na duhet me përgëzu për punën që e kanë bo, për ato që e kanë transmitu, edhe për ato që neve na pëlqenë. Ky film sjell për plot emocione duke ngërthyer në vetë dramë, luftë e histori. E rolin e vajzës sërbe e luan një kosovare. Ajo është aktoria Rozafa Qelaj, të cilës ju besua roli. Para është e knasur ajo dhe si erdi rruga e saj deri te ky film, sepse Rozafa dikur e kishte babajin pjesë e ushtrisë lirimtare të Kosovës. Është një ndjenjë e mirë, normal, është një ndjenjë e mirë për gjithësi kur përonë me një film.
Po është edhe një përgjithësi e madhe kur e ke rolin kryesor edhe kemi më shfaq para publikut edhe me marrë mendimet e tyre dhe me është me ditë e kemi mri na qëllimin me dhonë mesajin që kemi dash me punën tonë. Po, në babën e kom pas pjesë të UÇK-së edhe normal është tem që na prek gjithve. Edhe fillim kur e mora vërë që kom e lutë një sërbe, pyetja e parë kur e mora skenarin, thash, ndoshta pelu dhe babin me ledzu që me pas bashkë që mos me, si me thonë, mos me dalin kundërshtim diçka tonën, po normal kur e ledzu në skenarin, skenarin ajo vish nuk pati ndo një paragjikim. Po e di që në fillim kur e mora vërë që kom e lutë sërbën, e pa ta një mendim të shpejt një paragjikim, mendoj që filmi i te kalon këto gjëra, këto politika, edhe filmi e flet një gjuh krejt tjetër. Në fakt që nga koha luftës. Antonio Codrina është aktori nga Shqipëria i cili luan rolin kryesor të djalit që dashurohet me vajzën sërbe. Çfar kanë të përbashkët historia e filmit me historinë e jetës së tij? Dhe a do të dashurohej ai ndonjëherë me ndonjë vajzë sërbe? Ne shqiptarët nuk lëmë njerëj jashtë shtëpisë. Jemi mirëpritës të mëdhej. Dashuria lulzon mi gjitha. A kupton, është e vështirë, është e vështirë mi thon jo dashurisë. Nuk di ti a mundesh mi thon jo dashurisë, a mundesh mi thon jo dashurisë? Ko do të vinë. Vin sot, kështu që çfarë them, un jam më i mirë në fakt. Me gjiro, të gjiro filmin e kam shiju si aktor normal diskutohet. Dhe besoj se kena bërë një punë të mirë. Eduardi është një regjisor i jashtëzakonshëm, që kiri mu kënaq. Kur e lexova, lexova pak a shumë një historinë teme para 4 vitesh që i kam kënë në Amerikë dhe mu përshtat shumë, se edhe unë jam këthy për babën në Itali, se i kam prind në Itali, unë jetoj në Zvicër për momentin. Por atëherë isha në Amerikë dhe u ktheva në Itali sepse babi kishte një problem shëndetësor dhe po njëta gjë edhe në skenar. Kështu që kisha arsye si më refuzu këtë rol, më duk sikur ishte bë për mua. Dashuria është dashuri. Dashuria është dashuri. Milena dhe Angela, njëra përkthyese e tjetra aktore në film, por që të dyja janë sërbe dhe flasin gjuhën shqipe. A janë ato të kënaqur me filmin dhe çfarë i shtyri ato që ta studiojnë gjuhën shqipe? Që nga momenti i parë ne do të thon kemi rënë dashuri me këtë projekt që nga momenti i parë dhe besoj që është një projekt i mrekullueshëm dhe ka dalë mrekullueshëm. Do thon ka dalë shumë mirë. Jam shumë krenare dhe jam shumë krenare për punën që kemi bërë dhe besoj që publiku do t'i pëlqejë. Më bëri ofertë Edi dhe këtë ishte shumë interesant për mua dhe më pëlqen shumë filmi. Dhe mendoj që është një temë për të cilën duhet të flasim dhe për të cilën duhet të mendojmë shumë. Po. Por ne të dy kemi studiuar në Fakultetin Filologjik, në Katedrën e Albanologjisë. Edhe siç kemi parë edhe në filmin, është një nga më të vjetër në botë. Dhe aty Edi ka kërkuar në Google, domethënë, studentët serbe që dinë shqip edhe na ka gjetë. Unë për herë të parë kam dëgjuar gjuhën shqipe në Beograd kur kam filluar të studioj gjuhën shqipe. Dhe edhe pse jam nga Lebane që është afër Medvegjës, që është afër Kufirit dhe nuk e di, nuk kam dëgjuar asnjëherë gjuhën shqipe deri kur kam arritur në Beograd. E në këtë film për herë të parë luan një rol të vogël edhe ajo e cila është shumë e dashur për publikun, Arbana Osmani. Çfarë thot rreth filmit? Dhe a mendon ajo që Edi ka bërë ftesë në këtë film vetëm pse ajo është aq e dashur për publikun shqiptar? E pa ashtu a do ta pranon Arbana një tjetër rol ku do të ishte personazhi kryesor? Për herë të parë 20 sekonda në një film si vetja ime, kështu që nuk di të them fort mirë për përvojën si aktore, se unë luaja vetveten, u përpoqja ta luaj mirë, nuk e di sa e kam dalë. Ishte gjithsesi një kënaqësi e veçantë se era e parë që të luash në një film edhe pastaj ta shikosh veten në ekranin e madh pak ndryshe nga televizioni. Besoj që kjo ka qenë gjithashtu një arsye dhe ka bërë shumë mirë sepse shikoni sa mirë po shkon filmi. Jo. Unë nuk jam aktore. Dhe nuk besoj që ditë luaj mirë, jo. E ne nuk e lam pa e pyetur edhe rrëdh Big Brother, se kur do të filloj dhe a me ndon ajo që shtepia më madhe është bërë e famsh me rrëdh dashurisë që pati brenda. Ose e ditës duhet të them.
Mendoj. Ka qenë një nga 100 arsyet pse është përfolur Big Brother. E fajtori kryesori këtij filmi padyshim ishte vet regjisori. Nga erdhi kjo histori që bashkon luftën dhe dashurinë në të njëjtën kohë dhe pse pikërisht një temë të tillë? Falenderoj shumë për fjalët tani pas që pam filmin. Ideja më ka lindur nga një histori e vërtetë që ka ndodhur në veriun e Shqipërisë, e treguar e rrëfyer nga Azef Plumi, një histori e jashtëzakonshme që unë mendoj që tregon ca virtyte të ne shqiptarëve që fatkesish mbase ditët e sot me janë harruar pak, por unë doja ti merja dhe ti ktheja për publikun shqiptar, sidomos për të rinjët të cilët sot merren shumë me rrjetet sociale, me Instagram dhe kanë harruar ca dokë dhe zakonet që ne faktikisht na mbajnë gjallë akoma dhe sot. Doja patjetër që filmet jenë dy kohë që edhe ndryshimi të shikohet nga koha më kohë. Për shembull, para shumë viteve kur ne kemi qenë një popull i varfër dhe me shumë hallë, kemi pas zemrën shumë të madhe. Kurse sot ndoshta në kohët e sot me këto gjëra ka ndryshuar shumë sepse materializmi është bërë shumë më rëndësishëm sesa zemra dhe këtë gjë duhet ta tregoja. Po pavarësisht gjithë këtyre, duhet ta tregoja që kur dashuria është e madhe mund të mbizotrojë mbi çdo urrëtie dhe mbi çdo luftë. Ky film do të ketë disa premiera në vende të ndryshme, por pse nuk u pranua ta ketë edhe një premierë në Beograd dhe a mendon regjisori që ky film mund të shkojë drejt Oscarit? Jam përpjekur shumë, kam shkuar unë disa herë, kam komunikuar me distributor dhe me kinemat në Beograd, të cilët ata kanë parë filmin dhe filmi ju ka pëlqyer, po ata nuk kanë guximin ta shfaqin filmin në publikun e gjerë, sepse më kanë thënë shprehimisht që ne kemi një grup të vogël nacionalistësh dhe mediash, të cilët do ngrihen kundrandesh dhe do thojnë pse ju po shfaqin një film që flet shqip, një film që tregon të mirat e shqiptarëve dhe tregon ca të këqija të kombit të Serbisë, të cilat ato të këqija nëse janë nuk janë se unë i shpika ose unë i bëra për të ofenduar serbet, por janë ca gjëra që kanë ndodhur në të vërtetë dhe unë dua t'i tregoj dhe janë pjesë e historisë dhe janë pashmangshme. Unë mendoj që aktualisht është shumë e vështirë që një film shqiptar të shkojë drejt Oscarit, jo për fajin mbase atë disa filmeve që mund të jenë mirë, por për fajin e lobimeve të forta që shteti jon, duke përfshirë edhe të Kosovës, ne jemi shumë të vegjël për të thyrë ca kufi shumë të mlej. Pra, gjithsesi, ne edhe Kosova dhe Shqipëria nuk duhet t'i bëjmë punë të ndara, por duhet të bashkohemi për të punuar, për të bërë gjërat mira dhe për t'a prezantuar Shqipërinë shumë të mirë. Filmi Sofia ka dy kohë, atë vitit 1941 dhe vitit 2022, po çfarë kanë të përbashkët dy vajzat që luajnë me të njëjtin emër? Dy Sofit kanë përbasht vetëm dashurin. Është një Sofi shqiptare që është e jashtëzakonshme dhe është një Sofi serbe që është e zakonshme. Por këtë dyja këto i bashkon dashuria. Nuk ku të zënë kush me ma prek, se kjo i ka rarë dherë kësa i shpi. Në këtë projekt nga regjisori Edi shohim tradita që i ka një shqiptar. Por a mendonaj që ne i kemi humbur dhe pse ka ende urrëtie në mes popujve? Këto tradita që ne kemi pas dhe na kanë marrë gjallë dhe jemi kërnu me to kanë filluar dhe janë venitor. Sepse e them shpeshherë që ne jemi nga ana sociale, jo nga ana ekonomike, kemi filluar të bëhemi si Zvicra dhe si vendet e zhvilluar të Bashkimit Evropian. Pra, jo nga ana ekonomike. Por ne duhet i kthehemi traditave të paktën, mos i harrojmë. Por traditat sot në vende si metropoli, si Tirana, ndoshta si Prishtina, kanë humbur i çik, por po të shkosh nëpër zonat rurale, nëpër malësitë atje ku njerëzit akoma mund të jenë varfër, traditat i vazhdojnë dhe zemrën e kanë shumë të madhe. Prandaj u kam bërë këtë film që të tregoj që ne kemi gjërat jashtëzakonshme për t'ja treguar edhe njëri tjetrit, por për t'i treguar edhe jashtë Shqipërisë. Mendoj që ka urrëtie mes popujve sepse ne nuk komunikojmë me njëri tjetrin. Unë kur kam qenë serbi që kam qenë për procesin e filmit, ata kishin shumë parajykime për ne dhe kur i pyesja që ju a keni njohur shqiptar ose ju a keni qenë në Shqipëri, ata më thoshin asnjëherë. Pra, parajykojnë duke parë vetëm politikën, duke parë lajmet që bëhen vetëm lajme negative, jo lajme pozitive, jo lajme bashkëpunimit, jo lajme komunikimit dhe ata kanë një parajykim. Si ata ndaj nesh, edhe ne ndaj atyre. Kam një histori me këtë vend që ka të bëjë me stërgjyshin tim. Në fakt që nga ku e luftës. Nga cila luftë?
seç me tingo mama gjua shqipe. Në gojë një vajzë serbe. Nuk e di si e keni u serbe, por ne shqiptarët nuk jam njëri jashtë dhe shqipe. Jemi mirë kujtës më dhejë. Ske ka shka në shka i dreqë! Poroj edhe po besoj që diçka të bukur, interesant ju kemi si edhe sonte shikues të Koha Visionit, shikues të emisionit Një Kafe Me Labin. Jam falendërues të cilit për juve që keni qenë pjesë e jona, pjesë e emisionit Një Kafe Me Labin sonte. Mos harroni, hyni në YouTube edhe mund të na shikoni tek kanali jon Një Kafe Me Labin, po gjitha materialet vijnë edhe tek rrjetet sociale, qoftë Facebooki apo qoftë edhe te Instagrami i Një Kafe Me Labin. Mundohemi që çdo javë me qenë sa më afër jush, mundohemi çdo javë me pas musafir të ndryshëm, gjana të bukura, interesante, vetëm të studio emisionit Një Kafe Me Labin, e kjo vetëm për juve, sepse ju jeni ata, në fakt, të cilët jeni pjesë e jona, ju jeni ata të cilët, fakt, tash e sa vite në mbani që t'jemi lider në vend, saj përket shkushmëris. Ju du pa fund, faleminderit Albertit, faleminderit Zidit, faleminderit gjithë ekipit realizues të emisionit Një Kafe Me Labin. Bes, faleminderit, Alban, faleminderit, Enis, faleminderit, Gzem faleminderit, gzem faleminderit, gzem faleminderit, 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 faleminderit. Okej, Guzan, faleminderit shumë, faleminderit edhe njëherë gjithë juve që keni qëndru bashkë me neve, bashkë me Një Kafe Me Labin. Vazhdoni të jeni me Koha Visionit.